Edhe një pikë pyetje të madhe, apo duhet të provoj edhe formacionin kryesor, sepse FODA nuk është se i njeh as formacionin kryesor se si luaj. Njësoj si Shqipëria as Meralda Dani. Po prapo, çdo tre njerë ka të rëndësishme të shofi dhe se si do t'i kombinoj, se secili ka skemën e vet, mënyrën e vet. Prandaj them domethënë që më shumë se sa thjesht për të grumbulluar disa lojtarë aty duan edhe titullarët për të parë se si do t'i kombinoj. Mendoj unë. Nuk diskutohet kjo pjesë. Nuk diskutohet kjo pjesë. Prandaj thash, kjo ndeshje do i shërbejë më shumë trajnerit për të parë se si lojtarët i përgjigjen edhe se si skema e tij shkon për shtat me ato lojtarë që aty i nevojiten. Më bën përshtypje fakti që ka marr dy lojtarë, të cilët për mendimin tim meritojnë të dy, siç është Hyseni edhe sulmuesi i tjetër që luajnë në kampionatin e Kosovës, është Hazrollaj edhe lojtari i ri, mos gaboj, Hyseni, Muhammed Hyseni, i cili shënoi edhe një gol kundër Zvicrës. Janë dy lojtarë të cilët këtë vit kanë bërë shumë mirë në kampionatin e Kosovës, madje njëri mos gaboj është Datlindja 2004, që i bie tjetër 20 vjeç dhe ka shënuar një numër goxhat lart golash, mos gaboj 25 apo 26 gola. Janë këto dy elementet e rinj, të cilët le të themi do jenë ndoshta e ardhmja e sulmit të Kosovës, edhe pse Kosovës në sulm nuk i mungojnë alternativat. Kosova ka mbështypjen që ka një grup goxha, bën përshtypje emri Art Smakaj, nuk e di nëse është thirrje e re. 5 lojtarë nga Superliga thon mediat Kosovë ka thritur Liron Emerllahu, Drilon Hazrollaj, Muhammed Hysenin, Luma Bardh, Delovën, edhe Ilir Kresniqin, po ashtu në listë për ertë parë ka dy emra të rinj, pra Art Smakaj, Mustafa Abdullaj, Smakaj luaj ka ke Lokomotiva Zagrebit. Okej, luaj në kampionatin në Kroatë. Ndërsa Abdullaj luaj të Superliga e Shqipërisë. Kurse Mustafa Abdullaj është portieri i Tiranës. Është portieri i Tiranës dhe është portier me goxhat dhëna, edhe pse Kosova ka fatin që të ketë në katërkëndësh Arjanit Muric, që është një ndër portierët që ka bërë goxha mirë kohët e fundit, edhe pse ishte pjesë e Burnley-t me kompaninë dhe ran një kategori më poshtë. Po mos u tremb, Enrico nuk bie Bayern-in nga kategoria. Jo, po të shikoj komentet, dje ishin sepse gjithmonë kur kanë këtu lajme të intereson më shumë komentet dhe gjithë e nisin bukur, jemi të lumtur në fund të fjalës, Bayern-i në kategorinë e dytë apo në Bundesligën e dytë gjermane. Është i drejtë, çdo lloj komenti. Kompani do bëj mirë te Bayern Munich. Kam përshtypjen. Shiko, tani u ankuat për Hansi Flikun që u mori Barcelona, imagjino. Jo, Esmeralda, jo, po shiko, më nuk po arrita kuptoj se këtë. Ishte emër surprizë, nuk e prisnin as tifozët e Bayernit emrin e kompanisë. Kur ka kaq shumë trajnerë tani ne nuk mund t'i përmendim prapë, po duket se po dalin na tregu Mourinho, Conte me shokë, emra të tjerë, duket se po dalin na tregu. Konde është përfolur gjithkohon tek Napoli, po asgjë zyrtare nuk ka. Ndërkohë që sot është stërvitja kombëtares, pjesa më e madhe e futbollistëve janë grumbulluar. Laçi dhe ndonjë dy apo dy të tjerë janë ata që nuk kanë mbërritur, thuaj se grupi është i plotë sepse nesër me gjasa është nisja drejt vendit të grumbullimit ku do të bëjnë dhe dy miqësoret e radhës, kështu që me tre qershor me Liechtensteinin, me 7 me Azerbajxhanin, luajn në Hungari të dy ndeshjet. Me Liechtensteinin do kemi një ndeshje, le të themi, të letë në letër, jemi ndeshur 3 herë mos nga bëjnë historin e 2 skuadrave dhe 3 herë kemi marrë fitore, më duket se nuk kemi pësuar asnjë gol kundrejt Liechtensteinit. Do jetë një ndeshje deri diku stërvitore për kombëtaren, edhe për të arritur, për të liruar lojtarët në prag të këtij europiani, për të qenë nga ana psikologjike të liruar edhe për të marrë ndonjë përgjigje trajneri se sa i përket le të themi rreshtimit që do hedh në ndeshjen hapëse kundër Italisë në European, sepse ditët po afrojnë, Esmeralda, sot data shënon 30, kështu që duke përfshirë edhe ditën e fundit të majit, i bie që për 16 ditë Shqipëria të jetë në fush në ndeshjen e parë kundër Italisë, kështu që koha nuk është se premton shumë. Ajo që të gjithë luten, edhe vetë lojtarët kanë përshtypjen është që nga këto dy miqësore, përveç se të marrin rezultate pozitive, shpresojnë shumë që edhe mos të psojnë dëmtime, sepse do ishin fatale. Në një kohë kaq të shkurtër është e pamundur të rikuperohesh, edhe siç e dim, kompeticione si europiani, botërori apo kompeticione madhore kërkojnë gjithmonë lojtarë të cilët janë gati edhe janë në 100% formës së tyre. Kështu që besoj shumë që Silvinho edhe do mundohet edhe t'i ruaj deri diku lojtarët dhe besoj se do bëj ndryshime të shpeshta duke i dhënë mundësinë të gjithë lojtarëve të shprehin në fushën e lojës, le të themi.
në qoftë se do kishim dëmtime, pastaj do ishte problem, sidomos në një pikë që realisht në qoftë se do kishim dëmtime në sulm, pastaj nuk jena si gjallësh lojtar. Po nuk. Jo, kjo do ishte e bukur ky skenari. Nëse pastaj ti vende ftesa dhe nëse lerg qoft sulmuesit. Nëse lerg qoft sulmuesit tan dëmtohen, shpresoj që jo asnjëri mos dëmtohet. Edhe më pas detyroi trajneri të ftonte cikalleshin aty pastaj. Mos cikalleshin do shonte pastaj te Armando Sadiku në Indi. Aty pastaj. Këto mirë. 20 orë rrugë me transit. Tash edhe dje kam këtu në fakt të gjitha kostot sa kushtojnë të gjitha. Po do i gazetari ekonomist po Armando. Jo, nuk ka rëndësi për gazetar ekonomie, po nuk kam qenë shumë i mirë në matematikë, ndaj.